Po më qonë haber feqor shehi, fill e në zyrët feqorit, unë, urdhno shoki feqor, mba vesh më pak, kena dnuë i tyronës me vdekje, por ka paret madhe dhe nuk i kalzon, do të qojmë t'i bajsh shokni dhe të mësosh venin, ku i kam shef paret, kur të marish vesh se ku, thuj policit që donë me taku e hetuesin ta, hajtë suksese Nikola, më tha feqori, një dit, dy, tri, nuk fliste dreki, as mirë mjes, as mirë mrama. Edhe unë hiq, kaloj java a i hiq unë hiq mua be. Filova e po boj sikur me kjajt vet me vete, të ba sikur zdojsha me mpa e po kjaj. Fol më tha, qa halike, shkurt mo e hongri tironsi, pare ti kam qef ku ke pragu i derës më tha, mu ke porte oborit, sa hi mren një meter thell, ash një kaset metalike, me mjaden qunit tha, po thash, mos rruj se quni jot ka me timor. I qoj fjalë feqorit, si e patë mblan, e aty mas mesnate, vetë mund dhe feqorit me gjipsin e degës mrençme, një lopate një kazëm gjenjere, shkum ke veni, unë gërmojsha, feqorit runte, kur tik hasi kazëman metal. Një ta marë kasetën, një ta fut në thesë e shkuem ke zyre feqorit, ishte plot me monedari, jo më pak se peskile, dhe dolar me pak ose bankës, kur një tap kasaportën feqori dhe i rasi florite dolarët mren, unë meta, tu pa, më pa ky mu, tha, se harova, hapi një raf tjetër, mori 50.000 leki me dha, ti hash me zemër të mirë, Nikola, më tha. Kur pa që unë varat të rinjt, mori edhe 25.000 tjera, mi zgjati e më tha, meri, mut muti, dhe po hape gojnë ndije se, po, kasën metalike, këtu male, na, me rëhide andej nga lumi. Pas një dy ditësh kur u ktheva nga turni parë, dysheme do mëson, ishte gjithë gjak, ishte gjaku i Nikol Thës, e patrahur për vdekje kujtim prendi, një shok i vjedrimi, kysh në spaq. Kishte gjuar se Nikola kishte dorë në dënimi në i shoku ti të ngusht, e pat pyetur Nikolën në që e vërtet, po ju përgjith Nikola me kapadaj lëk, dhe kujtimi kishte thënë, shife pra, se qëfar i bëjnë spaqianët haleve si ty, shife se si u bojnë aheng pleherave. Nikola thëm me urgjim nga veriu, ndejti një 3 muaj në spital, për shkak të hematomave dhe brinjve thyra, kur u këthyre nuk të regon të më histori të rimnije. Jam i sigur që në grushtat e kujtimi ta dit, ishte edhe shpirti ati tiransit, që e patë më pushkatuar 3 vjetë në parë. Dhe këtë njarje dhimshme e sjell në vëmëndjen tonë memorie pikalë, referuar për jetimeve të Maksim Rakipaj, me origjinë nga Përmeti, familje e cilit kishte ndihmuar dhe përkrahur luftën antifashiste nacional shqirimtare. Pasi u diplomua në shkollën e marinës në Vlorë, në vitin 1972, u emrua oficer në flotën detare tregtare, ku shërbeu me përkushtim deri në vitin 1977, në vaporin Durrësi. U arrestua dhe u dënua me 15 vjet burg politik, në përbërjet një grupi, ku bënte pjesë edhe kolegu i ti, Aladin Kapo, djali i vëllait Tysni Kapos. Si shkak për dënimin e ti, ishte edhe fotografia familjare. Pas marimit luftës, dy nga xhexhellarët e ti u dënuan me burg politik, gjyshi u shpall kulak dhe më 1976, i ati u përjashtua nga partia. Vuajtjen e dënimit, Maksi e filloi në kampin e Ballshit dhe më 1979 u transferuan në kampin e Spaqit, e më pas në atët Qavbari. U liruam 12 shtator të vitit 1984, duke përfituar ulje dënimi nga një amnisti. Pas i qëndroi shumë kohë pa punë, me shumë mundime, u sistemua si minator në minierën e Mzezi. Punoi dhe në vitit 1991. Pas vitit, u rikthye përsëri në marinën tregtare. Pas 97-s, kapiteni fundit i Transoqeanikut Vlora, deri sa u largua nga Shqipëria për në Itali, ilegalisht me gomone. A i ka përshkruar në mënyrë kronologike jetën e ti, ku pjesa kryesore është ajo e vuajtjes së dënimit në kampe dhe burgje, si dhe personazhe të ndryshëm, bashkëvuajtës ti që njohun në skterën komuniste. I kam bërë 7 vjetë e cabur, rrëfen a i, dhe më duket si kur jam lindur këtu, si kur nuk kam jetuar kur i lirë. Jetë nuk ka, jashtë këtyre telave me gjëmbat Qavbarit, nuk është veç se ëndër, gjithçka për këtyre telave. Ëndër është edhe çka na kujtohet nga jeta e mbarshme, ato që i tregojmë njëri tjetrit, para të jetës si janë gjithë tjetër veç se ëndër. Visarit i kujtohet një poezie Nazim Hikmetit për të burgosur që lirohen nga një amnisti. Çfarë ndjen ai? Që ka bërë 20 burg, ai që ka bërë 15 apo 8. Kur të lirohem, ndoshta e gjej këtë poezi, do të përpiqem ta përkthej. Këtu
nuk e ka askush të shkruar, ma di, edhe disarit i kujtohet ashtu turbut, më shumë si tjetë një krim i mëndjes ti, se sa tjetë një poezia hikmeti. Që shkur është liruar a Latin Kapo, familia ime e shumë optimiste për lirimin tim nga burgu. Unë jo, nuk arri të besoj, se do të mund të dalë ndonjëherë prej këtej, ma di, nuk arri as të mendoj veten, jashtë këtyre telave me gjemba. Më vjen një pako me ushqime për një miku tim. Në pako janë dhe 2 kg fasule korqe. Bekirit i shkëlqejnë sytë, bashkëvuajt si tim. Grosh, nuk gjen kur kund në pazar, a shdu grosh a fare. Ke shpia ime vdesin për grosh. Mora qese me fasulja dhe futat e gjepi paltos. Meri bekir, neve na gatuajnë grosh për dit këtu. Meri qojnë shpi. Nuk din dhe si të më falinderonte. I prekur më tha, faleminderit Max, faleminderit. Ta di se kur të lirohesh prej këtu, natën e parë do jesh mik në shpinë time, për Zotin, do ta kalojmë bashkat natë, me raki dhe muhabet. Po u lirova ndonjëherë prej këtu, Bekir. Po, do lirohesh. Kam lyp mendimin e komandës për sjelljen tënde këtu nga gjykata e lartë dhe prokuroria. Aladini e kam bajt fjale, komanda e ktheu përgjigjen pozitive për ty. Të kam thënë se kam motër me komandantit për grua. I thash atë ditë, nise përgjigjen për Maxin që tani, ta shovet me sy. Dhe ta nisë është të shkëllqyër, ose ta sola motrë në shpi. E shkroj për gjigjen si a diktova vetë. Kor budalë i thash, a mërvesh se ata duen me liru. Ata shpysin njeri, me gjitha të faleminderit Bekir, ashtu qof. Ruju veç, ti e din më mirë se unë, ruje vetën, ruju që fardoloj sheri, ke plot që nuk ta duan të mirë. Një sheri vogël, një dënim sa do i letë qof, lirimi anullohet. Dimri vitit 83 dhe fillimi 84, është mjafti ashpër. Kimbas revoltës në ndaluan të mbajnë kapele dhe përko kartonat kjetëra zero është një të meri vërtet në këto temperatura siberiane. Policët nuk kanë mëshirë për asgjë, as për të moshuarit, as për të smurët. Vinë të rëmbejnë kapelën nga koka dhe të skërmiten, provo dhe mbaje kapelën prapë, se e merë veshë. Me gjitha të pas revoltës kanë hequr dorë nga ridërgimin punë, i atyre që nuk kanë plotësuar normë. Para revoltës kishet burgosur që rinë edhe 24 orë në punë. Deri sa të plotësoni normën. Gjendja është gjithmonë nderë. Janë dërruar brigadierë dhe dënuar. Kanë vënd të tjerë kudo. Me vënd Dalip Zhabollit kanë vënd njeriu në tyre Minellën. Edhe shefat e tjerë. Janë të gjithë njerëz të operativit. Edhe në depot ku ne mbajmë sendet personale. Janë njerëzit e tyre. Edhe në pastrimin e kapanonëve të fjetjes. Edhe në pastrimin e mendjes. Si në spaq. Ama edhe morali të burgosurve është si në spaq. Është i lartë. Është më lehtë tani të njohësh njerëzit e ndershëm. Janë ata që nuk bëjnë asnjë kompromis me komandën dhe me ndërgjegjen e tyre. Në vend të rezistencës kurineqe, agresive të revoltës, tani ishte një rezistencë heshtur masive. Të gjithë ndihmojnë njëri tjetrin për të plotësuar normë. Në Qafbar, përbuzja ndaj sahalëpirësve është e hapur, si në spaq. Miqësia mes nesh është më e fortë. Ne jemi shumë, jemi shumica, si në spaq. Jemi më të fortë pas 2 revoltave, më të pathyeshëm. Këtë gjë e dinë mirë ata, e ndjejnë. Kujtoj me simpati Latif Sadiku një qam nga Lushnja, i cili kishte qenë një prej guzhinjerëve më të mirë në Shqipëri, pa të qenë edhe shefi guzhinës në shpinë qendrore të oficerat. Por, arrestimi Bekir Ballukut e preku edhe Latifin e dënuan 10 vjet për agitacion e propagandë. Gjatë hetuesisë u përpoqën ta përdornin për të akuzuar disa general që i patë marë zët udhëheqje e lavdishme. Ja pra, ky ishte komunizmi shqiptar dhe burgjet e tij të tmerrshme. Faleminderit.